Në këtë momente do të ndalemi pak tek një tjetër zhvillim. Kemi të bëjmë me një çështje që lidhet me ish-kryetarin e bashkisë së Durrës, Edvin Gjushdaku, i arrestuar për shpërdorim detyre në dy raste që ka bërë në këtë rast rekurs në gjykatën e lartë, duke kundërshtuar vendimin e apelit të posaçëm që tashmë ka lënë të pandryshuar masën e sigurisë arrest me burg. Vetëm për pak çaste do të kem kolegun Fatjon Gjinaj për të na dhënë detaje më të holcishme në lidhje me këtë rekurs. Lidhem menjëherë në këtë moment nga SPAKT. Përshëndes Fatjon. Të përshëndese, Nejda, pasi pranë kësaj strukture në të dyja hallkat e gjyqësorit, gjykatën e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, e cila ishte e para që miratoi kërkesën e SPAKT për arrestimin e tij dhe më pas la në fuqi këtë vendim, por edhe pas vendimit të apelit të posaçëm kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për të lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë dhe për të lënë kësisoj në burg ish-kryebashkiakun e Durrës Edvin Gjushdaku, ky fundit i është drejtuar një tjetër hallkë të gjyqësorit të rëndësishme, gjykatës së lartë, me një rekurs. Në kërkesën e tij, ai pretendon se mund të vijojë hetimi në një masë sigurie më të lehtë se ajo e arrestit në burg, ndërkohë që sa i përket kësaj kërkese, burime konfirmojnë se është regjistruar dhe është shortuar në lidhje me gjyqtarin që do të relatoj çështjen, i cili është Ilir Panda dhe pritet nga ky fundit caktimi i masës për shqyrtimin e kërkesës ish-kryebashkiaku të Durrësit Edvin Gjushdaku. Ende nuk është caktuar një datë, ndërkohë që me regjistrimin e kërkesës mbetën pak dita fat për të caktuar një datë dhe një orë konkrete se kur do të shqyrtohet kërkesa e ish-kryebashkiakut Edvin Gjushdaku. Ky fundit u arrestua më datën 6 qershor të këtij viti për veprën penale të dyshuar të shpërdorimit të detyrës. Ka të bëjë me dy episode, i pari me një pallat 7-katësh në projekt, por që praktikisht godina u ngrit në 11 kate, pra disa kate shtesë pa procedurat dhe plotësimin e protokolleve përkatëse, ndërkohë që u denoncua nga disa banor të qytetit bregdetar të Durrësit, për të cilin SPAKT nisi hetimet, verifikimet dhe më pas hetimet, duke marrë të pandehur Edvin Gjushdakun dhe duke ngritur edhe akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ndërkohë që një tjetër çështje ka të bëjë me projektin e vijës bregdetare të qytetit të Durrësit, për të cilin ka dyshime për abuzim me shuma të konsiderueshme parash nga ana e ish-kryebashkiakut Edvin Gjushdaku. Ky fundit u arrestua me 6 qershor të këtij viti, ndërkohë që SPAKT lëshoi 10 urdhër arreste, nga të cilat 7 janë arreste në burg, 6 nga të cilat janë lënë në fuqi nga gjykata, ndërkohë që 30 tjerë ndodhen në masën e arrestit të shtëpisë. Për të rikthyer tek çështja për të cilën ka dyshime që Daku të ketë kryer veprën penale të shpërdorimit të detyrës, pallati u ndërtua pa leje dhe ishte planifikuar për 7 kate. Ish-kryebashkiaku firmosi lejen e tij në vitin 2014, teksa godina në përfundim të projektit kishte arritur në 11 kate, kësisoj 3 kate pa leje. Gjithashtu, studimet sizmologjike ishin bërë për vetëm 7 kate, ndryshe nga sa ishte bërë implementimi i projektit, duke vënë kështu në rrezik edhe jetën e banorëve sa i përket studimeve sizmologjike të zonës ku është ndërtuar pallati. Episodi i dytë lidhet me tenderin e shëtitorës së plazhit. Grupi i punës i ngritur nga ish-kryebashkiaku i kohës Edvin Gjushdaku kishte për detyrë të përcaktonte fondin limit për tenderin. Rezulton se ka bërë gabime në prologaritjet, paktën këto janë edhe gjedhjet e drejtanishme të prokurorisë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, duke e dhjetëfishuar vlerën dhe duke i shkaktuar shtetit shqiptar një dëm prej 18 milion lekësh. Në pranga, përveç Edvin Gjushdakus, përfunduan edhe disa ishbartës së tij: Alej Limeta, Roza Kovaci, Edira Kërtusha, Adnan Tocila, Adhurim Qehaja, i kuj fundit ish drejtori urbanistikës dhe personi që rëndon më shumë ti si pas hetimeve të prokurorisë posaçme vepra penale që i atribuohet sa i përket procedurave që kanë ndjekur në funksionin që mbante në bashkinë e Durrësit, ndërkohë që personi i fundit në listën e atyre që kanë mbetur në masën arrest me burg është Lira Kërtushta, juriste tek Departamenti Urbanistikës në bashkinë e qytetit bregdetar. Akuza që rëndojnë ndaj ish-kryebashkiakut dhe personave të tjerë të hetuar dhe të vënë në hetim është ajo korrupsioni dhe krim, është ajo ndjes
e shpërdorimit të detyrës dhe falsifikimit të dokumentave. Bangjush Dako, për kohën kur ka kryer funksionin e kryebashkiakut të qytetit bregdetar, akuzohet për dy episode për shpërdorim detyre, ndërkohë që hetimet vijojnë, ende nuk kanë përfunduar ndaj tij dhe pritet që me përfundimin e veprimeve hetimore dhe mbledhjen e materialeve përkatëse nga prokuroria kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, çështja dhe kërkesa të kalojë për gjykim në GJK shkallën e parë të saj. Nga ana tjetër, paralelisht me veprimet hetimore të prokurorisë posaçme, nuk ndalojnë përpjekjet e ish kryebashkiaku duke shfrytzuar të gjitha hallkat e gjyqësorit për të kërkuar një masë më të lehtë sigurie. Nga ana tjetër, ai ka mohuar akuzat e ngritura nga SPAK ndaj tij, duke dhënë edhe argumente përkatëse çfarë në një far pike ka arritur të paktën pretendoj edhe të justifikoj vetën dhe funksionin që kam bajtur sa i përket procedurave për dy çështjet ndaj të cilave po hetohet. Qartë. Mirë, të falenderoj shumë Fatjon për gjitha këto informacione që në përcolla. Faleminderit juve.